Studentët e dy fakulteteve në Universitetin Haxhizeka në Pej i janë kthyer mësimit fizik. Që nga shtëngimi i masave parandaluese anti-Covid, studimet janë zhvilluar online, sikurse edhe në institucione tjera të arsimit në vend. Astrid Ademaj, sekretar në Universitetin Haxhizeka në Pej, ka thënë se rikthimi në fakultet në këtë vit të ri akademik është bërë sipas rekomandimeve të marra nga konferenca e parlamenteve studentore. Do të më ndryshu në planin strategjik një formë të mësimi, sidomos për mësimin që zhvillohet në shkollën e dytë apo të masterit, sepse pjesëmarrja e studentëve ka qenë mjaft e madhe në mësim online. Dhe mbi këtë bazë, ne gradualisht do të mjaftosu aty në për shkak të angazhimeve që kanë qofë në sferën e jetës publike apo private, në punë që mësojnë të kenë edhe një lloj të mësimit online, pra një mësim në distancë, dhe të zhvillojnë studimet në këtë universitet. Në anën tjetër, studentët rikthimin e tyre fizik në ligjërata e kanë vlerësuar si të nevojshëm, pasi që mësimi online, si pas tyre, nuk ka shënuar ndonjë sukses. Të gjithë të dimë se si do të ishte pra kthimi edhe një herë, ne patëm praktika në sistemin në semestrin e kaluar, ku në mënyrë online, në majtën e ligjëratave online, studentët ishin të pak kënaqur. Po, natyrisht, mësimzonja në fakultetin juridik në objekt, do të thotë ligjërata në objekt është shumë më e mirë dhe shumë më efikase për shkak se mësimzonja është më nivel, edhe nuk kemo probleme. Në universitetet tjera të Kosovës, studimet po vijojnë varësisht vlerësimeve që japin stafet akademike dhe studentet, por edhe dominojnë studimet online.